Investimet e lëna e përgjysëm në rrugët e qytetit krijojnë probleme pa fund për banorët. Në Durrës, në afërsi të lagjes 15, apo siç të gjithë e njohin edhe si zona e spitalës, rruga kryesore paraqitet në këtë gjendje që ju shihni në ekran. Prej disa muajsh tashmë, rruga është hapur në disa vende për punime të ndryshme mirëmbajtëse, por rehabilitimi i saj në kushtet e mëparshme nuk është bërë. Të irrituar, banorët e zonës tregojnë se kjo rrugë është kthyer në problemin e tyre kryesor, pasi devijimi i automjeteve për të shmangur hapësirat në mes të rrugës rrezikon jetën e tyre. A që rrezikuar jam se, po çfarë të bësh? Runa groba, runa rruga, runa makina, nga çkos. Çfarë i bëjmë ne tani? Ktu është bukë me kat, është të merr ndaj këtu edhe këtu te rruga te shkolla. Kjo ka një 30 vjet poje. Vëvëdeti. Mjafton një vështrim në disa lagje periferike apo qendrore qofshin ato për të kuptuar se të njëjtin fat vuajnë edhe një numër i lartë rrugicash lagjesh apo edhe akse të tjera tepër të përdorshme nga banorët.